Por para se të vijoj me personajet e ditës, pa tjetër që do t'japim këshilla tona përsa i përket destinacioneve të pranverës, Marsila Qerreti na sjell një material të posaçëm për të kuptuar se ku mund të shkojmë, me pak buxhet besoj, në këtë muaj që ka diell. Deri diku. Me pak buxhet është relative në këtë periudhë të inflacionit të madh, por sigurisht se cili mund të kursej. Zakonisht operatorët bën të zgjuar dhe blejnë për para kohë dhe na sillin disa paketa që dhe ne brenda buxhetit ton të familjes të kemi mundësi të bëjmë disa pushime të vogla, po them përpara se të mbërrim tek ato sezonale. Mirë, e ndjekim materialin dhe mësojmë se ku mund të shkojmë në stinën e pranverës. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, ditën e sotme do flasim për destinacionet e pranverës, se ku mund të shkojmë këtë pranverë dhe këtu jemi me zotin Sami Gashi që është operator turistik. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Ju lutem, mësi. A është pranvera një destinacion që ne preferojmë shumë të udhëtojmë apo është ndër destinacionet ose ndër sezonet që ka pak udhëtime? Pranvera është destinacioni i preferuar për arsye sepse ka oferta ekonomike të mira. Që njerëzit preferojnë të udhëtojnë, duke filluar nga destinacionet e Ballkanit dhe në Evropë. Për shembull, destinacion kryesor është Italia dhe ka ofertë ekonomike. Italia vijon të jetë ndër destinacionet që preferohet nga shqiptarët apo sepse ofron disa oferta dhe është më ekonomik? Ka disa oferta Italia, fillojmë me oferta ekonomike, që janë oferta individuale, janë dhe oferta në grup, që janë pak më të kushtueshme, më shtrejtë, sepse përmbajnë programin e guidës brenda, akomodimin, transportin, kuptohet me kompani low cost. Nëse ne ndalemi në destinacionet që preferojnë më së shumë dhe shqiptarët, cilat janë ato? Cilat janë qytetet dhe shtetet? Atëherë, shtetet është Italia, destinacioni kryesor. Nuk mund lejmë pa përmendur edhe Parisin, Vjenë, Budapest. Kohën e fundit, trend ka qenë edhe Barcelona. Po flasë për sezonin turistik të pranverës. Nëse ndalemi tek destinacionet e reja që kanë hyrë këtë vit, që vitet e kaluar nuk kanë qenë, cilat janë këto? Atëherë, destinacionet e reja mund themi është Disneylandi, nuk është se s'ka qenë, por është futur më fuqishëm, si më thënë, dhe është një trend për të udhëtuar nga klientët dhe kërkojnë, pavarësisht se janë disa sezone për këtë destinacion të përcaktuar. Pranvera deri mund bën disa grupe deri në maj. Për cilat janë periudat që preferojnë të udhëtojnë më së shumti? Janë javore apo disa ditore, një fundjavë? Atëherë, periudat disa ditore janë më ekonomike, me low cost, dhe janë paketa individuale. Kurse paketa, për teme më të shtrejta, më të kushtueshme, ose të luksit, janë 5 ditore, si që është Dubai, është Parisi, Bangkoku mund tjetë, një javore, Tajlanda, e tjerë. Nëse neve mund të themi që shqiptarët kam bërë një planifikim të udhëtimit në muaj më para, apo e lënë në moment të fundit planifikimin në moment që e bëjnë udhëtimin? Atëherë, mund të themë vendimare në të klientët ose të familjet është të paketat individuale dhe marrin vendim momentet e fundit, sepse destinacionet, si shpëtoshat Italisë, janë gjëja ekonomike, vërtet është një mundësi për të udhëtuar, jo një herë, ndoshta disa herë, për arsye të kompanive ajrore që janë me low cost dhe kanë nisur disa destinacione të ndryshme të Italisë. Ne kemi parë vitet e fundit që shqiptarët kanë udhëtuar shumë ose preferojnë të kalojnë një fundjavë jashtë Shqipërisë. Nëse më parë kanë kaluar në Shqipëri, preferojnë të shohin, të vizitojnë, janë të interesuar të njohin historinë dhe kulturën e shteteve të tjera apo janë të rrëhequr nga këto ofertat? Kryesisht shqiptarët udhëtojnë, janë njerëz domethënë që udhëtojnë goxha. Edhe si po thuash është një avantazh për agjensi turistike, mirë po bas kërkesave që kemi si zyrë, duan të shkelin destinacionet të ndryshme, duke pas dhe programe kulturore të ndryshme. Nuk preferojnë të shkojnë të njëjtën vend 2 herë ose 3 herë, të shkelin pjesë
të kapin ofertat të ndryshme që janë edhe interesante, që janë edhe të ndryshme nga ato që kanë vizitu më parë. Preferojnë të udhëtojnë në grup, me familjen apo edhe çift? Në kohën e fundit kam pasur kërkese për këtë pranverë në grup, që janë organizuar, disa persona, grupet vogla, po themi. A ka disi nacionin që preferojnë t'jen vetëm familje, dhe më thënë që pranojnë më shumë familjar, apo ka dhe disi nacion që mund t'jen më shumë shoqërore? A ka disi nacion që ne mund të bëjmë një ndarje të tillë? Atëherë, kryesisht më shumë familjar janë që vizitojnë, por nuk mund të përjashtojmë edhe të rritë. Cilat janë disi nacionet që janë trend dhe që ka një paket shumë të mirë për këtë pranverë? Atëherë, destinacionet për këtë pranverë janë Italia, që ka dy destinacione, Rom, Vatikan, është Amalfi, Sorrento, Napoli, është diçka interesante për ta vizituar realisht. Ndërkohë është trend edhe pjesa e Barcelonës, siç po thoja më herët, duke kombinuar edhe ofertat e Vjen Budapest. Nëse ne bëjmë një paketë shpenzimesh për një çift, për dy netë qëndrimi, sa duhet të llogarisin shpenzimet në total? Atëherë, ne kemi pas produkte oferta gjëja të ekonomike në prill, duke filluar nga 139 euro, paketa e Romës, duke përfshirë akomodimin në hotel, bileta avionit vajtje ardhje, 2 në 3 ditë. Pastaj ka oferta në grup që janë 335 euro. Fillojnë nga 230-35 që janë të organizuar me kujt. Duhet të ndalesh pak te vera. A kanë filluar rezervimet që në këtë periudhë për verën apo e lënë në moment të fundit? Një pjesë domethënë që mund të përgjigjem me ka filluar gjëja më shpejt se viti i kaluar. Edhe ka pas më shumë kërkesa duke llogaritur që edhe ka zbritje. Ka oferta që në një familje dy fëmijët janë falës deri në 11 vjeç në hotel. Edhe njerëzit synojnë që të kapin këto oferta ekonomike dhe planifikojnë buxhetin e tyre në mënyrë më të organizuar. Duke llogarisë një pjesë pagesës bëhet në momentin që rezervohet, një pjesë tjetër bëhet para udhëtimit. Cilat janë destinacionet që po përrrihin turistë shqiptar këtë vit? Unë mendoj këtë vit mbas kërkesave që kam pasur është Antalya. Nuk mund të përjashtojmë dhe pjesën e Bodrumit. Është destinacion i kërkuar dhe Greqia këtë rast. Por kryesisht Sharm el Sheikh, po ashtu nuk më lem pa përmendur personat e klientët që kanë qenë në Antalya ose në Turqi me pushime disa herë preferojnë ose përsugjerojnë të shkojnë në Sharm el Sheikh. Unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për të gjithë informacionet tuaja. Faleminderit juve.